Në dimër përballen me baltën dhe gropat me ujë, ndërsa në ver mendotin që shkaktohet prej pluhurit, për shkak të infrastrukturës së amortizuar. Kjo është situata në lagjen 11 janari në Vlorë, e njohur si zona e pusit të mezinit. Banorët e konsiderojnë lagjen si të braktisur nga bashkia e Vlorës, e cila prej vitesh nuk ka kryer asnjë investim në këtë zonë. Kjo rrugë, sikur ka marrë në këto 87 kështu ka qenë. Po. Jo, s'e vendos. Ujë që vinte andej e grryende. Atë edhe nxitet kështu lart. Ka mungesa kanalizime. E kanalizime, po. Nuk i bënin kanalizimet. Thjesht asfalt, vetëm asfalt. Vetëm asfalt. Nuk bëni se do kanalizime anash ajo që derdhet në kanal. Sa kohë ka kjo lagje këtu në tokushë, pa asfaltuar, pa... 190. 190. Kishim asfalt, u prishet asfalti, ngelëm këtu, si qime. Komuniteti kësaj zone shprehet se ka bërë disa ankesa në bashki, por deri më sot askush nuk ka vënë dorë për rehabilitimin e lagjes.